الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد شكوس تندروار فلمش فلم درايم الله عز وجل për mirësit dhe begatit e shumëta që Allahu Azza wa Jall ne ka dhuru. Në veçanti, kur Allahu Azza wa Jall qaste dhe kohrat të veçanta i veqoj me shumë veçuri. Në veçanti, ku Allahu Azza wa Jall dëshiron që t'i falë robët e ti. Për këtë arsi, Allahu i begatoj dhe i veqoj disa kohra me mirësi dhe veçuri të veçanta si qështë ki muaj i shenjti Ramazanit. Këtë muaj, Allahu Azza wa Jall e bëri muajin e zbritjes e Kurani Kerimit. Muajin Ramazan e veqoj me falje dhe shpëtim nga zjarri i xhenemit. Këtë muaj Allahu Azza wa Jall e veqoj, ku Allahu i hap dirt e xhenetit për dashamir dhe robët e tij që dëshirojnë të shijojnë mirësitë e Allahut Azza wa Jall dhe begatit në xhenetin e tij. Në këtë muaj Allahu Azza wa Jall prangosi shejtanët. Në këtë muaj Allahu Azza wa Jall e veqoj një nat dhe e begatoj këtë nat me mirësi të shumëta ku e bëri me vlerë sa një nimi muaj. Për këtë arsye do të jetojmë disa çaste me të parë tonë si e përjetuan këtë muaj të shenjtë të Ramazanit në përgjithësi. E në veçanti, si i përjetuan 10 ditët e fundit të muaj të shenjtë të Ramazanit. Lusim Allahun Azza wa Jall, që nga këto mësime, nga këto përjetime dhe nga këto qastet që të jetoj me të partë tonë, të jenë shkak që të në rinjallin vullnetin, që të jemi dhe ne ata që i përjetojmë dhe i gjallërojmë këta 10 ditët e fundit të muaj të shenjtë të Ramazanit. Pra si që transmiton nga Ebu Uthman e Nehdiu i cili thot, të këtë parët tanë, 30 ditë që madhëroheshin, 10 ditët e para e muajt Muharram, 10 ditët e para muajt Dhulhijxhe, dhe 10 ditët e fundit të muajt të shenjt të Ramazanit. Derisa djetarët e kanë diskutu, cila është më me vlerë të Allahu Azza wa Jall, 10 ditët e para të Dhulhijxhes apo 10 ditët e fundit të muajit të shenjtë të Ramazanit, dhe kanë ardhur me një konkluz, një përfundim se 10 ditët e para më me vlerë të Allahu janë 10 ditët e Dhulhijxhes, ndërsa 10 netët më me vlerë të Allahu Azza wa Jall janë 10 netët e fundit të shenjtë të muajit të shenjtë të Ramazanit. Vallë si e përjeton te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 10 ditën e fundit. Ta ndëgjojmë bashkëshorten e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Aisha, siç e transmeton Imam Muslimi Sahihun e tij, tregon dhe thot. Aisha transmeton tregon për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se si e mbijetonte 10 ditën e fundit të muajit të shenjtë Ramazanit. Thonte Aisha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam orvatesh u përpiqte dhe bante adhurime në 10 ditët e fundit, saqë zbante tan vitin sikur 10 ditët e fundit. Gjithashtu transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre nga Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në 10 ditët e fundit shtrëngonte rrypin. Në 10 ditët e fundit gjallëronte netët e 10 netët e fundit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 10 ditët e fundit e zgjon të familjen që ta shoqërojnë në ibadet, në adhurim ndaj Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte shembulltirit për të parë tan. Të parë tan i morën këta mësime nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç e transmetoi Aisha, tregoi se pejgamberi Allahut e shtrëngonte rripin. Ka dhënë komente të ndryshme. Na jep një koment Ibn Hajar Asqalani në komentën e Sahih al-Bukhari, të regon për shtrëngimin e rripit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nën kupton se pejgamberi Allahut ishte më aktiv në fund dhe netët e fundit të Ramazanit, dhe pejgamberi Allahut dhe netët e fundit e mbështjelte, e palonte shtratin e tij dhe u largonte nga bashkëshortet e tij.
Kështu vepruan dhe shokët të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në 10 natët e fundit. Gjithashtu transmetoi Aisha na tregon për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se pejgamberi Allahut e gjallëronte, pra e kalonte të tërë natën në ibadet, në namaz, në lexim të Kuranit Kerimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në të përmendurit Allahut, pra 10 natët e fundit nuk pushonte dhe nuk flinte pejgamberi Allahut dhe e zgjonte familjen e tij. Kalonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pran Aliut dhe Fatimes dhe i thonte: "A nuk po zgjoni që ta madhroni Allahun azza wa jall?" Kështu veproi dhe Omer ibn Khattabi radhiyallahu ta'ala an, i cili e zgjonte familjen e tij dhe thonte, e lexonte fjalën Allahut: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha." Urnoje familjen tonë që të banë namaz dhe trego durimtar ndaj familjes tonë dhe ndaj ati që urdhënon. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe thot: "Allahu e mëshiroft një burr i cili ngritet natën i ban sapaku fal direqat namaz dhe e zgjon familjen e tij. Dhe nëse nuk pranon familja që të zgjohet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e stërpik me ujë. Pa Allahu e mashtirov dhe një grua e cila ngritet të banë namaz gjatë natës dhe e zgjon burrin e saj." Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjithashtu e përcjellën sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se e dashtën pejgamberin Allahut, e respektuan. Respektimi i tyre nuk ishte me fjalë, respektimi i tyre ishte me vepër. Kështu që në 10-in e fundit, si që vequ pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në xhami, si që bani i tikef pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, banën dhe shokët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fillim të Ramazanit u vequa, u izolua në xhami, u vequa për të kërku natën e Lejletul Qadr në 10 ditën e parë. Pasi që mbaroi 10 ditë që i parë, erë Gjibrili a.s. dhe i tha: ja Muhammed, atë që e kërkon ashtë para teje." Vazhdojnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tikafin dhe 10 ditën e mëtsën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që e fali namazin në ditën e 20 të muajit të shenjtë të Ramazanit, e pa një ëndër pejgamberi Allahut, e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç transmeton Ebu Said el-Khudriu, tregon dhe thot: "E pa një ëndër pejgamberi Allahut, tha, e kam pa vetën time sikur që e kam përjetu natën e Lejletul Qadr dhe ajo është para nesh. E kam pa sikur që e kena përjetu natën e Kadrit, derisa në mëngjes kam bën sejdë në balt." Transmetuesi tregon dhe thot: "Vallahi ka qenë koha e nxehtë dhe vap." Thot: "Natën e 21 të muajit të shenjtë të Ramazanit, ka ndalë mesin e natës, rret në qiell dhe në mëngjes nuk e kemi falë sabahun vetëm në balt. Derisa pejgamberi Allahu të kthi ka xhamati e kemi pa shenjat e baltës në fytyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam." Pra pejgamberi Allahut, si transmeton Imam Zuhriu, prej se ka ardhur në Medinë pejgamberi Allahut asnjëherë nuk e kaloni tikafin. Pra ata thot Imam Zuhriu, çudit na me muslimant, çudit na me besimtarët. Pejgamberi Allahut asnjë vit nuk e ka braktis, nuk e kaloni tikafin, ndërsa pretenduesit që e dojnë pejgamberin Allahut kalojnë Ramazan e pas Ramazaneve dhe nuk veçohen dhe nuk e praktikojnë një sunet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e në veçanti në 10 ditën e fundit, nga se në 10 ditën e fundit, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është një natë me vlerë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Kjo natë ka vlerën më tepër se sa nimi muaj. Ai i cili privohet, ai i cili atij të cilit nuk i mundsohet të përjeton natën e Kadrit, thot pejgamberi Allahut, ai është i privuar. Ai është mahrum, Allahu na ruajt." Pra vëllezër të ndershëm, një natë në 10 ditët e fundit, 10 natët e fundit është me vlerë të madhe. Derisa Allahu Azza wa Jall dhe në Kur'anin e Kerim e ka zbrit një sure,
që kjo kaptin e përmban emnin El Qadr, që Allah u thot, një nat është më me vlerë se nimi muaj. Derisa disa dietarë kanë thonë, nuk e ka për qëllim nimi muaj në matematikën thonë, nga se në kone për nga merit Allahut numri më i madhë, të ka arabët ishte muaj nimi. Si kur që të arabët të kështë egzistu muaj milion dhe bilion, do të zbrit të Allahu Azza wa Jall dhe do të regon të se nata e kadrit është më me vlerë se 1 milion muaj. Pra Allahu Azza wa Jall me këtë të regon bujarin e ti. Të regon se Allahu dëshiron që t'i falë robët e ti. Të regon se Allahu do të pajtohet me robët e ti dhe të t'i falë ata. Val, a je i pregaditur që ti t'a gjallërosh një natë dhe të mbush hambarin tanë, të mbush depot e tua me sevapë edhe me të mira, si kur që të kishe jetu për një natë më shumë se 80 vite. Na transmiton Ebu Hurejra radiallahu anhu, tregon dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, men kame lejlet el qadr, imanen wa ihtisaben, a i cili e gjallëron, e përjeton një ibadet e kalon natën e kadrit, me besim dhe me shpresë që Allahu azza wa jall është i vetëmi që e shpërblen, thot alkia është shpërblimi Allahut për ata që e gjallërojnë dhe përpiqen që të përjetojnë natën e kadrit në ibadet. Thot pejgamberi Allahut, thot do t'i falen të gjithë gabimet që i ka bërë deri atë ditë. Vallë, a nuk je i përgatitur? Nuk e dëshirë që të falësh vetëm me një natë, të veçosh me Allahun tanë, të ishtrish dorën e pajtimit me Allahun azza wa jall, i cili na tregon pejgamberi Allahut, tregon dhe thot se Allahu e ka shtrinë dorën e ti, e shtrinë dorën gjatë natës që të pëndohet, që të përmisohet, që të pajtohet me Allahun azza wa jall, ai që i ka bën Allahut mëkat gjatë ditës, dhe Allahu e shtrinë dorën e ti gjatë natës, gjatë ditës, që të pajtohet me Allahun azza wa jall, ai që i ka bën mëkat Allahut azza wa jall gjatë natës. Gjithashtu transmeton Imam Malik na tregon dhe thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tregu pejgamberit Allahut jeta umeteve para nesh. U pikëllua dhe u mërzit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, umetet që kanë qenë para nesh kanë jetu gat. Ndërsa jeta umetit tim është e shkurt. Allahu ja plotson dëshirën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ja dhuron një natë që është më me vlerë se nimi muaj. Aisha radiallahu ta'ala anha transmeton që e pepyti pejgamberin Allahu dhe i thot, Aisha radiallahu anha e pyt pejgamberin Allahu dhe i thot, ja Rasulallah, nëse Allahu azza wa jall ma mundson që ta përjeton natën e kadrit, çka të veproj, çka të baj? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e udhëzon e mëson Aishën dhe e mëson umetin e ti se çka të ban natën e kadrit, cila vepra më madhështore, më e dashur te Allahu azza wa jall, nëse ja mundson Allahu azza wa jall që të përjeton natën e kadrit. Thotë ja Aishë, nëse Allahu ta mundson, lutje Allahu azza wa jall. Një ndër lutjet e preferuara siç kanë ardhur në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që tregon pejgamberi Allahu thotë, nëse e përjeton natën e kadrit bane këtë dua. Këtë lutje që e preferoi pejgamberi Allahu për bashkëshortën e tij, për të dashurin e tij. Na preferoi pejgamberi Allahu që ta bëjmë këtë lutje në veçantë nëse Allahu na mundson të përjetojmë natën e kadrit. Thotë pejgamberi Allahut, thuaj ja Aishë, Allahumma innaka afuwun tuhibbul af fa'fu anni, që do të thot o Zot, ti e falës, i don ata që i falin, pra na fal neve. Na fal, kja doja dhe lutja më e preferuar, të lutet njeriu nëse përjeton natën e kadrit. Si ke mundësi vëllai i dashur që të kërkosh prej Allahut azza wa jall falje, kurse ti ende nuk je i gatshëm që ta falësh vëllahun tanë, që ti falësh vëllezrit e tu, që ti falësh ata që gjinden për rëtheje. Allahu ash falës dhe e donë faljen, i donë dhe ata që i falin, pra kërkojmë ne prej Allahu të zogjel, që Allahu të gjithve të na falë. Transmeton Jahja ibn Muadhi, i cili thot, sikur që Allahu azogjel, sikur që të Allahu azogjel, mos kishtjen e dashur falje, ropt më të dashur të ti,
pejgamberi i Allahut nuk i kishë lënë që të gabojnë. Kja është baba njerëzimit Ademi a.s. Pse Allahu e lënë që të gabojnë? E pastaj Ademi a.s. kërkoj falje prej Allahut dhe Allahu e fali. Jahja ibn Muadhi tregon dhe thot se Allahu është fals dhe e donë faljen. Pra jemi ne të gatshëm që të kërkojmë falje prej anës Allahut të Azhajal. Gjithashtu transmeton Aisha e cila tregon dhe thot: ka qenë e pëlqyeshur në tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në 10 ditë në 10 netët e fundit që mes akshamit dhe yatsis të pastrohet. Kat e kanë vepruar disa nga tabiin, sikur Thabit al-Bunani, Humeid al-Tawil, e ka vepruar dhe Ibrahim an-Nakhaiu, që gjatë 10 netëve të fundit janë pastruar, janë parfimos dhe i kanë veshën teshët më të bukur. Derisa transmeton Thabit al-Bunani tregon për Temim ed-Dariun, për shokun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili e kishte blerë një petk, një këmish, 1000 dirham dhe nuk e veshte vetëm 10 netët e fundit, pastaj e palonte dhe pritte 10 netët e fundit të muajit të shenjtë Ramazanit. Pra vëllezër të ndershëm, siç ka thon dietar, preferohet që njeriu të pastrohet në 10 netët e fundit, të parfimoset, të i vesh teshët më të bukura që i posedon. Mirë, po nuk është e rrugës që të zbukurohet pamja jonë e jashme e mos të zbukurohet pjesët e mbrëmshme e ajo cile është zemra, ta pastrojmë me Allahun Azza wa Jall. Pra të pastrohemi në zemër, të pastrohemi në trup, të zbukurohemi gjithashtu në veshje, që të presmi këtë net natë të madhe që të regonë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim se në këtë net zbresin melek, derisa në transmitohet me një hadith që atë shumë melek zbresin nga qielli, më shumë se sa gura lecër që gjindë në tokë. Vlezët të ndërshëm, a e dini misafiri veçant në natën e kadrit, në 10 ditëshit e fundit ashtë Gjibrili a.s. Bartë si wahjit, nga sa Allahu Azza wa Jall në tregon në Kurani Kerim se zbresin melekat, dhe zbret Gjibrili a.s. bashkë me ta dhe qëndrojnë deri në mëngjes. Në këtë mënyrë, besimtarët e parë e përjetuan 10 netët e fundit. E pasi që i krishin këta 10 net, si që transmeton Ali ibn Abi Talib, cilit ishin brengat më të mëdha për shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në fund të Ramazanit. Brengat më të mëdha ishin të ata, se valë, Allahu Azza wa Jall a do të na pranon ibadetet dhe adhurimet, nga se Allahu Azza wa Jall nuk i don krye lartë. Për këtë arsye, thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa ma bikum min ni'metin femin Allah, gjdo begati që Allah, që ka i ardhë juve është prej onës Allahut. Nuk don Allahu Azza wa Jall që të shef krye lartësit e ne, të mburemi me adhurimet, ibadetet që ja kena kushtu Allahu Azza wa Jall, gjatë muaj të shenjtë Ramazanit e në veçan ti në 10 ditën e fundit. Po të falemdrojmë Allahun Azza wa Jall i cili ne ka mundësu që të adhurojmë atë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra u e quaj nga 10 ditë çdo Ramazan veçan ti në vitin e fundit veçohet pejgamberi Allahut në xhami 20 ditë. Dhe tregon Aisha transmeton dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon pejgamberi Allahut dhe thot: çdo Ramazan ka ardhur Gjibrili a.s. ja ka përsërit pejgamberit të Allahut Kurani Kerimi nga njëherë, ndërsa vitin e fundit që jetoj dhe përjetoj pejgamberi Allahut muajt Ramazan, ardhur Gjibrili a.s. ja përsërit i dhiherë. Për këtë arsye të parë tonë, në kur vind të muaj i shenjë të Ramazanit, i mbyllshin librat dhe thoshin ardhur muaj i Kur'anit, nga se Allahu ka thonë Kurani Kerim, shehru Ramazan e ledhi unë zile fi il Kur'an, muaj Ramazan është muaj i Kur'anit, transmetohet nga Katade i cili e bën të hatme çdo 7 ditë jashtë Ramazanit. Kur vinte Ramazani, e bën të hatme e përmbyllte Kurani Kerimin në çdo 3 ditë. Ndërsa nëse vinte 10 shi i fundit, Katade e përfundonte dhe e bën të hatme Kurani Kerimin për çdo ditë. Gjithashtu transmetohet nga Imam Shafiu dhe Ebu Hanifja rahimahumullah, të cilët e bajshin hatme për çdo ditë në Ramazan, kur vishin 10 ditët e fundit, e bajshin ka diherë në ditë. E bajshin diherë Kurani Kerimin,
Pra u veçoshin me Kurani Kerimin nga se Ramazani në përgjithësi është muaj i Kurani Kerimit. E pasi të përfundojmë Ramazanin, pasi të përfundojmë dhe adhurimet, të kërkojmë nga Allahu Azza wa Jall që Allahu të na i pranon ibadetet tonë. Nga se si thash Ali ibn Abi Talib, këto ishin brengat më të mëdha të parëve tonë. Thoshin valla Allahu Azza wa Jall a do të na pranon, nga se si që thoshin ata, se Allahu Azza wa Jall e ka kushzu pranimin dhe ka thonë, innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allahu Azza wa Jall e pranon vetëm prej të devotshmeve. Pra vëllezër të ndershëm, nëse nuk arrim që të falemi ne, të falemi, të pastrohemi nga gjunat në Ramazan, vall, cilën stin, apo cilin muaj, apo cilët dit i presmi që Allahu Azza wa Jall të na fal. A ke harru që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për derisa unë gjitë në mimber Ar Gjibrili alaihi wasallam, dhe i tha, o Muhammed, unë do të baj një dua, një lutje, ndërsa ti thuaj amin, o Zotë pranoje. Një ndërlutje që e boni Gjibrili a.s. tha, o Zotë i madh, nëse dikush e përjeton Ramazanin, pra Allahu ja zgjat jetën të përjeton Ramazanin, dhe nuk arrit që në Ramazan të falet, të pastrohet nga mëkatet, të pajtohet me Allahun, tha, o Zotë i madh, largoj për i rahmetit tanë. Gjibrili lutet, e Muhammedi sallallahu a.s. thot, o Zotë pranoje. Pra nëse a nuk arritmi ne që në këtë stin, në këtë muaj, muajnë e faljes, muajnë e bujaris, sa Allah të zogjel të falmi, të përmisomu, të pajtom me Allah unë val, cilin muaj dhe cilët dit i pret, a nuk e din se pema e cilë nuk e jep friti në stinën e vet, ajo prehet dhe nuk e pret ata vetëm shporeti dhe zjari, për këtë arsie, nëse Allah unë amundson që të përjetojmë natën e kadrit, të falemdrojmë Allah unë, të lutimi që Allah azogjel të na pranon veprat tona, e pasi që kalon Ramazani, mos të jemi prej atinve që adhurojmë Ramazani, Allahun vetëm në Ramazan. Transmetohet nga hoxha i nderuar El Halebiu, i cili thot, Arnjoni e pyti dhe e tha, cili muaj është me vlerë, a muaj i Shaban, a muaj i Rejeb? U përgjigj ati pyci dhe i tha, mos u ban, prej atinve që adhurojnë Shabanin dhe Rejepin, banu prej atinve që adhurojnë Zotin e Shabanit Rejepit. Vlezë dhe motra, Allahu Azza wa Jall është i njëjti Zot dhe i muaj Shawal. Është i njëjti Zot i gjithë muajve. Nëse Allahu Azza wa Jall na ka porositë që ta adhurojmë në Ramazan, vall, ken ne adhurojmë Ramazanin apo adhurojmë Zotin e Ramazanit? Të jemi adhurues të Allahut Azza wa Jall dhe pas Ramazanit. Të jemi prej atinëve që Allahun Azza wa Jall e adhurojmë vazhdimisht. Tregohet me një ngjarje që e shitë një robresh me një familje. Kur shkoj ajo familje para Ramazanit, i pa antar të familjes bojnë disa levizje, pregaditje, i pyti atoj dhe i tha, për shka këto janë pregaditje? Tha se po na vjen Ramazani. Tha val, ju nuk agjeroni vetë Ramazan? Tha, ju lutem më këthenit e familja që kam qenë nga se ata, ta në vitin e kanë pas Ramazan. Gjithashtu të regohet për një robresh që e shitën me një familje. Dhe në mesin e notës, ngritët kjo dhe i thot, namaz, namaz. Ngritët antarët e familjes dhe thojnë, dul sabau, erkoa agimit, erkoa sabau, thët jo, pse ju thot, bani namaz dhe vetëm në kohën e agimit dhe në kohën e sabau, thot ka marrë për një familje të cilët, e kanë pas të njëtën e atin e shprehi adhurim. Pra Ramazani është një kurs që na mëson se si të jetojmë dhe 11 muaj qërë, dhe mos e jene prej atinve të cilët, në muajnë e shenjë të Ramazani të agjerojmë, nga shumë sende të cilët në esencë janë halal, nga ushqime të ndryshme që në esencë janë halal, agjerojmë i braktismi për Allahun Azza wa Jall. Mos e jena prej ata që pas Ramazanit e mgopmi barkat tonë me haram. Mos e jena prej ati si kur ajo gruja e cila jetoj në Mekë, e cila porsa e ban të e pregadit të jelekun, e shprish të jelekun e saj. Dhe Allahun Azza wa Jall në i cektekin kur anë i kerim dhe tha, mos u ban si ajo gruja e cila por sa e pregadit të jelekun e saj, e shprisht të jelekun e saj. Mos e jemi prej atinëve të cilët, në Ramazanin nështromi Allahut, e adhurojmë Allahun në Ramazan, i ushtejmë të qertë, tregomu bujar, tregomu dhe mërmir, pasromu nga mëkatet, e pastaj pas Ramazanit, zhite me gjithashtu në mëkate. Lusim Allahun Azza wa Jall, që Allahu të në adhuron mirësit e ti, të në adhuron Allahu Azza wa Jall mëshirë, të në ban prej atinëve që e adhurojmë Allahun Azza wa Jall, në Ramazan dhe pas Ramazanit, lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu
të na mundson që 10 ditë këta 10 ditët e fundit të Ramazanit të i përjetojmë në atë formë siç është Allahu më siç është Allahu i kënaqur. Lusim Allahun azza wa xal që Allahu të na mundson që ta përjetojmë natën e Kadrit në atë formë dhe në atë mënyrë si më mirë dhe lusim Allahun azza wa xal që Allahu të na pranon adhurimet tona deri në emisionet e ardhshme. Ju lam në kujdesin Allahut azza wa xal. Lusim Allahun azza wa xal që Allahu që është përblejë me të mirat e ti për këta qaste që i ndajtët për ti ndëgju fjallë të Allahut dhe fjallë të Muhammedit sallallahu alaihi sallam dhe lusim Allahun azza wa xal që të partë tonë të jenë shkëndi, të jenë kandila që na shkëlqejnë rrugën e gjennetit, rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Allahu është përblejë me të mirat e ti në këtë botë dhe botën akhiretit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.